Në kopshtin e mbjellur me domate, ishte gruaja ime, duke kryer marrëdhënie me Baxhanakun. Përshëndetje. Ju lutem që historinë time ta shënoni anonim sepse nuk dua që të merren vesh se kush jam. Do mundohem që të shpjegoj se çfarë ndodhi në jetën time. Unë kam qenë I martuar me një grua 15 vite. Dhe në ditët që ajo mori shtetësinë gjermane nga unë, filloi ajo zonja duke menduar se kur nuk do të merret vesh tradhtia e saj, e cila e ka bërë me Baxhanakun nga Macedonia, sepse dihet që nuk janë pak kilometra, ka harru se e mira dhe e keqa dalin e shesh. I kishim dy femi, jo edhe të moshës e vogël, që të mos mbajnë mend se çfarë ka ndodhë në mes ishgruasime dhe Baxhanakut nga Macedonia. Dhe dihet ndihma nga vjehra ime që I kanë ndihmuar për ta kryer këtë tradhti, duke jam shehur tradhtin dhe gjoja duke ja ruajtur femijet, pra femijet e mi, kur gruaja ime kryen të marrëdhënie me Baxhanakun. Sepse çdo vjet nga Gjermania shkonte nga 3 herë në pushime, e mua me thotë se motra e saj është e semur dhe po shkoj që ta shoh. Por tradhtia më shihet vetëm pak ditë dhe pastaj del. Ishim në vitin e 13 të martesës dhe kisha dyshime që po me tradhtonte. Por prita sepse e dija se çfarë tradhtie do të del, por ishte shumë ngatruar situata familjare dhe shumë zor ishte që më nxjerr dëshmi për tradhtin, sepse nëse nuk ke fakte, askush nuk të beson. Pas një viti, pra në vitin e 14 të martesës, shkova në Shqipëri për pushime dhe aty nxora disa dyshime, por ishte shumë mbrojtur nga nëna e saj, pra nga vjehra ime, dhe dyshimet ishin tek unë, por unë mendoja që në të vërtet se duhej që të kisha dhe fakte, jo për mua, sepse unë isha shumë I sigurt në veten time, por që të ndahesha nga jo, me duhet që të siguroja disa fakte. U takova me dy djem dhe ata ishin, si pas të dhenave që me thoshin, njeri ishte I dashuri I kushrire se gruas dhe punon të një ministri dhe tjetri ishte I dashuri I gosës e kushrires, pra të gruasime, dhe po këta të dy kishin shumë fotografi dhe një video të gruasime. Por ato video që me treguan të rathin, ende nuk I kisha marë dhe nuk kishin marë udhë të konë. Por prezenca im atje dhe shoqërimi im me ata të dy, nxiti që ata të dy të ngatrohen dhe ta marrin inat njëri tjetrin. Dhe përfundimi ishte që njëri prej tyre mi dërgoj mu ato video të ish gruas e cilin I kishte bërë video në kopshtin e mbjellur me domate duke kryer marrëdhënie me Baxhanakun, pra me burrin e motrës së saj. Në fillim, duke I parë fëmijët e mi dhe me dhimbëseshin, nuk ju besoja syve se kjo ka ndodhur. Rash në mendime, por s'kisha se çfarë të bëja. Nuk dija sepse mu dukte rrugë largët që të shkoja deri atje për diçka që nuk ja vlen. Nuk doja që të mirresha me te në atë moment. Ne ishim ende në një banesë, por kishim shumë llafe dhe shumë herë përlaheshim në mes vete. Një ditë vendosa që t'i bëj një kontroll, sepse doja që të dija se çfarë po del nga ky muhabet. Dhe vjehra ime, pra nana e gruas, kishte ardhur në pushime tek ne në Gjermani, në banesën tonë. Dhe këtë e kam thirrur unë, pra ka ardhur ajo me iniciativën time, sepse e dija që do të largohem nga kjo martesë një herë e përgjithmonë. Unë kisha vendosur një kamerë në shtëpi, por gruaja nuk e dinte, dhe unë dola dhe mbeti në shtëpi gruaja ime me nënën e saj. Dhe kuptohet që aty ata biseduan gjithçka, sepse siç ju thash më parë, vjehra ndihmonte vajzën e vet, pra gruan time, që të më tradhtonte, sepse po të mos ishte ajo, të paktën gjysmën e tradhtisë që më ka bërë nuk do kishte mundur.
sepse e gjithë iniciativa kishte qenë e vjehrës. Aty në video që I pash në kamerë, gruaja I tregoj të gjithë dashnoret që I ka pas. Pasi që ne jetojmë këtu në Gjermani, ka shumë të huaj, dhe gruaja kishte pas të dashur, nga Tunizia kishte pas tërqë dhe kurdë, po ashtu kishte pas dhe disa shqiptar kosovar që ishin të pasur. Dhe çdo herë u mundojke dhe I thonte nënës së saj që çka bëhet nëse e merr vesh burri im do të më ndaj dhe do të më ndaj nga fëmijët. Kishte arrit deri atje sa me çdo kusht donte që unë të bëj ndonjë veprim që të më kushtonte me jetë, sepse I thoshte vjehrës pra nënës së saj që vetëm nëse ky vdek, atëherë unë shpëtoj pa u diktuar. Por jo, unë ngrita në këmbë dhe e thira vjehrën, edhe I thash që ma bëj një kafe. Dhe I spjegova vjehrës të gjitha, sepse edhe ajo ka qenë endamen nga buri I saj. Dhe vjehrë im, pra ish buri I vjehrës, sepse tani jetojnë të ndarë, në atë kohë me thoshte mua që gruan e kam pas kuder pra nda jam darë. Por unë nuk isha kunder dhunës dhe sharjes e femrave, dhe I thosha, që nuk ben që gruan të quash me atë fjalë. Por unë gjatë bisedes me vjehren, unë nervozova shumë edhe I thash që ti me të vërtet pas ke qenë një kuder, por vajza jote pas ka qenë profesioniste në këtë zanat. Aty plasi lafi dhe erdhë hyqimeti, dhe u bë një rëmuj shumë e madhe. Tani fëmijet rriten me mua, por nuk e dija që ato janë rritur në prezencë të dashnorëve të ishgruasime. Me vjen keq që ajo, në prezencën e fëmijëve, ka dalë edhe me të tjerë. Por nuk jam pishman që e kam lënë, sepse tani jam shumë me isjet dhe kam hequr ndorë nga ajo grua. Nëse mendoni që kam bërë mirë që e kam darë gruan, e cila me ka tradhtuar me Baxhanakun, dhe me të huaj, bëjni video në like. Të gjithë ju, që jeni kundër tradhtisë, bëj një video në like. Faleminderit shumë të gjithëve nga zemra. Përshëndetje. Dua të tregoj historinë time, por ju lutem shënone anonim, sepse nuk dua që të merret vesh se kush jam. Do të mundohem që të spjegoj se çfarë ndodhi në jetën time. Unë kam qenë I martuar me një grua për 15 vite. Dhe në ditë që ajo mori shtetësinë gjermane nga unë, filloi ajo zonja duke menduar se kur nuk do të merret vesh tradhtia e saj me Baxhanakun nga Macedonia. Sepse dihet që nuk janë pak kilometra, ka harru se e mira dhe e keqa dali në shesh një ditë. I kishim dy fëmijë, jollët e moshës e vogël, që të mos mbajnë mend se çfarë ka ndodhur në mes të ishgruasime dhe Baxhanakut pra burrit e motrës, nga Macedonia. Dhe dihet ndihman nga vjehra ime, duke jam fshehur tradhtit, dhe gjoja duke ja ruajtur fëmit, kura jo kryen të tradhtit, sepse çdo vjet nga tri herë shkonte në pushime, dhe rinte të Baxhanaku, gjoja se motra ishte keq. Por tradhtia unë shihet vetëm pak dit, sepse pastaj del, dhe në vitin e 13 të martesës kisha shumë dyshime, por pritas sepse e di që tradhtia do të dalë, por ishte shumë ngatrume situata familjare dhe shumë zor ishte që të nxirja dëshmin dhe fakte për tradhtit, sepse nëse s'ke fakte nuk të beson askush. Të dashu lizues, nëse jeni kundër kësaj gruaje, e cila ka tradhtuar burrin, me burrin e motrës, bëjni video në like. Faleminderit shumë të gjithëve.